Përshëndetje, të dashur nxënës. Ja ku po takohemi përsëri. Kësaj radhe do të kemi lëndën e gjuhës shqipe. Njësia mësimore titullohet Teksti dhe Fjalia dhe është për klasën e tretë. Besoj se të gjithë keni lapsin dhe librin paradore dhe më ndjekni me shumë interes. Çka do të mësojmë sot? Sot do të mësoj për tekstin dhe fjali. Pra, do të mësoj diçka që ju nuk e keni mësuar në klasën e parë dhe në të dytë. E tani, të rikujtohemi pakës nga klasa e parë, po edhe nga klasa e dytë. Çka janë këto që po i shikoni? A, B, C, D, E, ka edhe shumë të tjera. Ju kujtohet? Pra janë shkronja. Shumë bukur. Vazhdojmë. Na, ba, da, fa, e shumë të tjera. Ju kujtohet? Çka janë këto? Janë rrokje. Pra. Vazhdojmë. Po libri, klasa, dritarja, shkolla. Çka janë? Sigurisht përgjigjeni. Dhe përgjigja do tjetë se janë fjalë. Pra, u kthyhem dhe i rikujtuham disa mësime të cilët i kemi marrë në klasën e parë dhe në të dytë. E tani, me që ju jeni në klasë të tretë, do të mësojmë sot për tekstin dhe fjalia. Kujdes! Zënësit shkojnë në shkollë. Pra, tani, unë sapo lexova një fjali. Edhe njerë, nëzënësit shkojnë në shkollë. Është një fjali. Të shkojnë të lexojnë më tutje. Shtëpia ime është me dy kate. Në katin e dytë janë dy dritarë. Dera e shtëpisë është gjelbër. Qatia e shtëpisë është e kuqe. Përpara shtëpisë ka një obor me lule. Në cep të oborit është këllibja e bubit. Eta, po shikoni se këtu lexova më gjatë. Dhe gjitha kjo që sapo lexova është një tekst. Pra, sot, së bashku në vëmendje, do të mësoni për tekstin dhe fjalia. Hecim më te. Çfarë është fjalia? Shkojmë. E lexojmë edhe një herë. Nxënësit shkojnë në shkollë. Pra, nga se përbëhet fjalia? Fjalia përbëhet nga disa fjalë. Nxënësit shkojnë në shkollë. Pra, këta janë ato fjalë nga e cila përbëhet fjalia. Ju mundet në fletoret e juja të shkruni edhe plot e plot fjali të tjere. Tani, kujdes, fjalët lidhen me njëra tjetrën si pas kuptimit.
Për shembull, perimet janë të mira për shëndetin. Kjo është një fjali. Fjali ku fjalët janë të lidhura mirë me njëra tjetrën dhe kanë kuptim. Po ndodhë dhe njerë, fjalët të mos kenë kuptim. Ja ku është edhe shembulli i dhënë. Ndjekim, shëndeti të jenë mira për përimet, ha fëmi, si thoni. Sigurisht se është një fjali pa kuptim. Ju me mësu se do të ushtroni kur fjalit me kuptim mund të shëndroni në fjali që mos kenë kuptim ose edhe e kundërta. Do t'i bëni, për shembull, si në këtë rast fjalia pa kuptim, ne mund ta rregullojmë dhe fjalia të marrë kuptim. Fjalia ka dy a më shumë fjalë, po mund të ketë edhe më shumë, dy ose më shumë. Fjalia gjithmonë fillon me shkronjë të madhe. Në fund të fjalis vendosim shenjat e piksimit. Çdo fjali shpreh një mendim. Fjalët lidhen me njëra tjetrën që të kenë kuptim. Pra, besoj se mësuat rreth fjalisë, çfarë është fjalia, nga se formohet fjalia, me çfarë fillojnë fjalit, me si mbarojnë, e tutje, e tutje. Po, teksti, çfarë është? Teksti është një shkrim që lehtësohet dhe kuptohet. Për dallim nga fjalia, teksti përbëhet nga disa fjali. E tani, kujdes, çdo fjali e tekstit fillon me shkronjën e madhe. Çdo fjali e tekstit ka shenjën e piksimit. Unë tani, do t'u lexoj një tekst. Ndiqme me kujdes. Shtëpia ime është me dy kate. Në katin e dytë janë dy dritare. Dera e shtëpis është e gjelbër. Qatia e shtëpis është e kuqe. Për para shtëpis ka një oborë me lule. Në cep të oborit është kolibja e bubit. Gjithë këtë që e lexova është një tekst i shkurtër. E tani, ajde së bashku, do t'i numërojmë edhe një herë nga fillimi i tekstit, nga sa fjali përbëhet ky tekst. Të shikojmë edhe një herë nga fillimi. Shtëpia ime është me dy kate, një fjali. Në katin e dytë janë dy dritare, dy fjali. Dera e shtëpisë është e gjelbër, tre fjali. Qatia e shtëpisë është e kuqe, katër fjali. Për para shtëpis ka një obor me lule, 5 fjali, dhe në cep të oborit o shkolibja e bubit. Dhe përgjigja do tjetë se ky tekst përbëhet nga 6 fjali. Hecim më tej, e tani. Ne thamë, cekëm më herët se fjalit mund të kenë kuptim, po ndodhë edhe mos kenë kuptim. Dhe tani kemi një ushtrim. Ushtrimi titullohet, a është një tekst? Ushtrimi tani që po do të valexoj, dua që të më ndëgjoni me vëmendje. Dhe do të shohim, a do të jetë një tekst, apo nuk do të jetë një tekst. Shtëpia erës me dy kate. Në klasë nuk kanë zënës, pse nuk thejë të vërtetën, bletët janë të dobishme.
Vazhdojmë me tekstin tjetër. Baba i solli erës në libër me përralla. Era e lexoi atë më një herë. Ku shkoi në klasë, e mori me vete dhe ja tregoi edhe shokve. Nxënës të dashur, si mendoni ju? Kush nga këto që sa po lexova është tekst ku fjalit janë të lidhura njëra me tjetrën dhe kanë kuptim? Sigurisht se do të kishit thënë së bashku me mua se teksti me numrin 2 është tekst ku fjalit janë të lidhura njëra me tjetrën dhe kanë kuptim. Teksti i parë, fjalit aty nuk janë të lidhura njëra me tjetrën dhe për atë mund të themi se është një tekst që nuk ka kuptim. Në ngellen detyrat e shtëpisë. Për detyrë shtëpie, me që ju sot mësuat për fjali, kisha dash të shkruani 3 fjali dhe të shkruani një tekst të shkurtër. Besoj se do të kaloni mirë. Miru pafshim.